Më mbroma. Jemi në Pyet Frankën, episodi 2. Jem shumë e lumtur që po e bëjmë dy ditrave, se këtë faktikisht dhe është si e pa parashikueshme. Më pëlqen kjo. Gjoja. Më mbroma Tonin. Respekt nga ana ime, thot Tonini. Faleminderit Ardita, e bukur përshëndetje, Ariola përshëndetje. Sot jemi në episodin e dytë të Pyet Frankën. Jam këtu për pyetjet tuaja, për t'ju ndihmuar sa më shumë të jemi mundur t'ju ndihmoj në eksperiencën time, në zhvillimin tim personal, por edhe në mentorimin dhe mentorin e zhvillimit personal që tashmë u bëra duke nisur në intuitën time që më drejtoi gjithë këto vite dhe pastaj avancoi në mënyrat e saj. Mi mbrëma Atlis, unë jam Bekim. Ku miku një këtu? Anisa Sinane. Aha. Eri, e ke në YouTube, mund të ndjekësh kur të duash, para dite. Faktikisht varet, nuk është se kam shumë të përcaktuar, sepse në të vërtetë nuk dua të lë një orar fiks, kam vetëm një orar fiks, e cila është e njëjtja ora 21 për meditime. Edhe kjo është për momentin që mund ta lëj fiksa. Kjo do jetë pak kështu. Pyetja për shembull ti tani je në live, mund ta ndjekësh. Ore, si t'ja bëjë ofranka të bëjë çfarë të dua, të marrë guximin të bëjë një kurs, a të gjej një punë pa frikën se do zije me burrin. Zoti i madh. Fatkesisht mentaliteti shqiptar vazhdon të jetë tek pjesa e burri i cili zoti i madh. Burri i cili të ke një TikTok timin për të marrë fuqi, një TikTok të tërë me qindra video atje për të marrë fuqinë që ke nevojë. Unë jam pak feministe në këtë pjesë, do me thënë që nuk e konceptet do që dikush të më ndaloj mua, por gjithsesi ne jemi të lindur në backgroundet të ndryshme, në familje të ndryshme, dhe kemi marë, edukimet të ndryshme, është një gjë e tërë, ajo që në ndanë nga një anë, por ajo që në bashkon, është e vërtet se ne jemi të vetës tonë dhe jemi vetë të qenies tonë. Nuk e konceptoj do dikush që të më kufizoj mua, nëse ekziston dikush që do të më kufizoj mua, atëherë ai nuk ka punë me mua. Por ç'është e vërteta është që ti e mbërthyer midis një programi i cili është i shoqërisë që të thotë që gruaja duhet të jetë e ulura e burrit dhe ky është një program, një bindje që ti e ke në vetveten tënde, pra unë duhet të bëj çfarë më thotë burri etj. Dhe është e vështirë kjo, është një program, por nuk është e pamundur normalisht. Dhe ajo që më pëlqen te ty është se ty ka lindur dëshira, sepse nga kontrasti neve na lind dëshira që themi unë nuk e dua më këtë. Shpirti yt është i lirë, është ti dhe ne të gjithë jemi një qenie e pafundme brenda një trupi njeriu. Dhe ky shpirti ka dëshira, gëzime që i merr vetëm kur i plotëson këto dëshira. Ajo se çfarë unë do të thoja aty është që thjesht të bësh një me shkrim, ta shkruash dhe të thuash cila është kosto oportune që unë do të humbja, pra çfarë do vazhdoj të humbas unë nëse jam e drejtuar nga programi im i vjetër, pra burri është mbreti, siç e kam përcaktuar shpesh herë në TikTok. Me një ironi, pra mreti, është një person i jashtëm i cili të kontrollon ty, që në një aspekt tjetër mund të jetë, po diun, një pundhënës i cili të sillet keq, mund të jetë një mik i cili të manipulon, mund të jetë, po diun, shteti, një gjë e jashtme që të kontrollon, kur në të vërtetë ne nuk na kontrollon askush, Zoti na ka lënë vullnetin e lirë dhe që ne të zgjedhim të jemi të vetë. Etes, unë jam pro kësaj, unë e fuqizoj dhe promovoj dhe proklamoj shumë marrëdhënien me veten dhe të respektuarit të saj,
nuk e përçon asnjëherë dhe nuk e për të arritur gëzimin, lirinë dhe lumturinë që ti e kërkon, shpirti yt e kërkon dhe e ka në gjenezën e vet mënyrën se si shpirti funksionon, të arrijë në shprehjen perfekte të ti nëse ti je e kufizuar. Kështu që unë do të këshilloj atë si çfarë këshilloj vetes, pastaj ti shikoje vet. Lejoje dëshirën e shpirtit të fitojë mbi programin, dhe merr atë gëzimin, ndjej atë lumturinë që ti do të ndjeje, që ti e ndjen në paramendon për ta bërë. Njëkohësisht për ti zbutur situata, ti nuk e pse të presësh zënka. Pra kjo është ana tjetër e medaljes. Pra vim te faza 2. Ti nuk e pse të presësh zënka. Unë e kuptoj që ai mund të jetë një karakter i vështirë etj., por ti mund të përdorësh lutjen. Lutja është një formë, një çështje të menduarit pozitiv. E di që mund të jetë shumë e vështirë, por ti e thua përpara se të flesh, gjithmonë me mendjen tënde, vizualizon, falenderon paraprakisht krijuesin Zotin të lartin. Që faleminderit që shkoi për mrekulli dhe un jam çuditur se si ai e pranoi. Më kupton, kështu që përdor fuqinë tënde si krijuese të mendimeve të tua, sepse ti nëpërmjet mendimeve që do lëshosh në lidhje me një situatë ose do lëshosh frikë apo bo të zihem dhe ke të sigurt që do zihesh, ose do thuash faleminderit që kjo zi në mënyrë perfekte, unë kam punë dhe marrdhënia me burrin tim çuditërisht po përmirësohet dita ditës. Do me thënë, se si ndodhë kjo, nuk është puna jote. Puna jote është që ti të paktën ti lutesh asaj që ti të shërben. Se në fund të fundit ne ose do t'i lutemi dhe do t'i falemi dhe do t'i fokusojmë energji asaj përfundimi që neve na shërben, ose përfundimi që neve nuk na shërben. Kështu që ti e ke në dorë. Lutuj dhe falenderoj paraprakisht për fundimin që ty të shërben dhe në fundit që edhe bashkëshorti bëhet mbështetës jot, pse jo? Pse mos ti të ëndërrosh që bashkëshorti yt bëhet mbështetës jot, i ëndrave të tua? Unë e kuptoj që çfarë shikon për dallë është ndryshe, po çfarë të kushton të mendosh ndryshe? Sepse nëse vazhdon të mendosh në të njëjtën mënyrë si ke menduar deri tani, nuk është se do ndryshoj gjë. Mendoj që ajo se çfarë ne ja detyrojmë vetes është që po sikur unë të mendoj ndryshe, nuk më kushton asgjë. Të paktën ajo që e përfiton për momentin është se ndihesh më mirë. Edhe pse ti do mos ndihesh më mirë duke menduar diçka që ty do të shërbente, që ti e di tashmë që duke menduar ndryshe dhe në mënyrë pozitive dhe duke ndier sa më shumë atë gjë, ke shumë gjasa ta manifestosh atë gjë. Dhe pse të mos e bësh? Dhe nga ana tjetër, i jep edhe liri shpirtërore vetes tënde. Kur kemi liri shpirtërore për veten tonë, ne jemi më të mirë për të tjerët. Kështu që edhe aty burri do t'i shërbente më shumë një bashkëshortë e cila është më e lumtur, më duke u ndjer mirë me veten e saj, sepse ato t'ia jep të gjithëve. Është një ndër vajza që e kisha te 21 ditë meditime, kishte pasur ditëlindje, edhe nuk i ndaloi asnjëherë programet, edhe pasi u mbyll programi, ditë për ditë bërë meditimin, nuk e ndalej meditimet po thoja, e ku kishte pasur rastin e ditëlindjes së saj, në fund të ditëlindjes, e kishte dhënë një falënderim të gjithë mikeshave të saj, se sa mirë njohë se ishte për ato, dhe se sa, qfar vlerëson të mësë shumëti, dhe ishte mbushur duke dhënë, dhe të gjitha ishin që ditur, dhe kjo është gjëra me bukur që në ka ndodhur njërë, nuk në ka ndodhur kur, nuk e kemi parë kur, vetëm në për filma, si arrit e ti të ishe në këtë lloj gjendjeje. Ajo është thjesht sepse ishte mbushur për së brendshme. Kur je mbushur do të japësh, dhe prandaj unë them që ti mbush veten, sepse edhe burri jot nëse nuk e kupton paraprakisht, do ta kuptoj pastaj efektin se sa e mirë është kjo gjë, sepse ne të gjitha na shërben të ndjekim intuitën, të ndjekim rrugën e zemrës, rrugën e shpirtit, dhe të lejojmë që ky dhe të ndalojmë nëpërmjet guximit ton që ky program i ynë, i cili na është dhënë nga të tjerë, dhe nuk e kemi ne pra këto bindje që na ndalojnë të frikrat të dyshimet, ky është programi, frikrat të dyshimet, to janë programet. Se e vërteta është ne jemi dritë pasuri, bollë, gëzim, shpresë, guxim, besim në vetveten, ne jemi kjo, thelbi është ky. Po kanë ngjecur ca gjëra rrugës dhe ne thjesht duhet t'i heqim duke e orientuar vëmendjen tonë tek ajo se çfarë na bën të ndihemi të lumtur. Nëse ndjekim këtë, atëherë të gjitha gjërat do shkojnë në vendin e vet herët apo vonë. Dhe nëse nuk na përkasin dhe hapet rruga të tjerave më të mira. O Zot, sa kam folur. mos kam folur shpejt.
Atëherë. Përshëndetje Shëmsia. Tani e pash. Juliana, Rina, Vekaj, Maria. Ska problem në the tre, nuk është të koncentrohesh në fillim, thjesht vazhdo. Faleminderit Alex, dhe emrin ta ka vendosë të bukur. Oh, Erdis. Ariola, pse kam, atëherë pse zëra më refort, në rast se kur kam i mospraveshëm me njerëz të tjerë, kjo ndosë mos kur kam përballje drejt për drejt. Normalisht, sepse ka të bëjë me faktin se gjykohet mendimi yt, nuk je gati, e mendon, e koncepton si një sul në vlerën tënde, është normale, nuk është se ka ndonjë gjë, nëse ke më shumë se ç'duhet, thjesht beso tek mendimi yt dhe hi hapur ndaj faktit që mund ta kesh edhe gabim dhe prita dëgjojmë të tjetrin se mbase ka të drejtë edhe unë mos e di çka të re. Vigi erdhe këtu, nuk e dia ke dal. Si të sidhen persona kokëfort, lëri të jenë kokëfort, nuk do merresh me murin. O, Lori, Franka, sot kisha një provim, kisha besim doja dilja, edhe pse më vinte në një mendim, jo është i vështirë, më kujtohesh nga këshillat e tua, faleminderit dritë. Shumë mirë, bravo, bravo që ka arritur ta fuqizosh veten. Faleminderit Shqiptar 47. Mi më bërë me Gjeriana. O, Ardis, më këndër shuarit me meditimet e tua. Elida, je, hej. Atëherë, vazhdon pjesa e orës, i bie vetëm të ndahem, nuk e di në çfarë pjesë ke kapur bisedën time, se kam kaluar te pjesa e dytë. Thjesht thot, kam ditur e urtë, se mendoj se do të kuptoj, do të përkra, por kohët e fundit po mërziten shumë, do të ndryshoj tani e filloj të filloj të rebelizoj, por pastaj stepe mos dot. Gjithë çështja është se ti nuk ke besuar asnjëherë se mund të ndryshojnë situatat. Ta thash tek fjalia tek pjesa e dytë, thjesht besoj që gjërat ndryshojnë dhe jep ja sa imagjinat. Forcë mendime. Atëherë, Kadir, e thotë të drejtës një pyetje kam, çfarë duhet të bëj për të zhveshur bindjet e krijuara që gjithmonë në një relacion, në nivel shoqëror, apo edhe më tepër, problemi jam unë që relacionet të tilla pra nuk ecin. Po pak më specifika. Ti thje që se si mund të jesh të pjesë që afirmon që... E para punës, a i ditë cilat janë pse nuk ecë ty? Me thëmë, është mendimi ytë? Ta kanë thënë të tjerët, ke besuar çfarë të kanë thënë të tjerët, si ke ardhur të ky përfundim, është e para, pse, si ke ardhur të ky përfundim, pasta nëse është nga ty përfundimit, është faktik, dhe ti e di me bindje, me vetë djesim, nuk është se të është imponuar, apo të është bërla vashtruri, sepse edhe ka nga ato njërësi që të manipulojnë duke të thënë ti e ke fajn, ti e ke fajn, ti e ke fajn, një që nuk e ditë të kush pjesë e marrëdhënësi që të vazhdoj më tutja. Kështu që, por, ajo se çfarë ti mund të kërkosh dhe të afirmosh, tua jam zhëtitë më shumë e vetëdijshme për sjelljet e mia dhe me lehtësi i arriti përmirësoj dhe të ke marrëdhënie gjithmonë edhe më shumë të shkëlqyera shoqërore. Më thënë paka shumë kjo, në këto dy pika mund të ta kap deri tani. Oh, Soni, ka 7 vite që s'kam fëmijë, çfarë kushtojnë të bëj që të jetë më efektive? Thjesht imagjinoje sikur e ke bebin. Përkodhele barkun gjatë gjithë kohës, fuqia e imagjinatës është më e rëndësishme, bëj imagjinatën dhe përdore imagjinatën sikur e ke bebin, sikur sapo je aty në bebin, dhe sikur ti është më e bukur se ne femrat e kemi edhe në trup, kështu që ti imagjino o bebim, sa mirë që të kam. Thjesht futu në një botë imagjinative me veten tënde që ti e ke tashmë fëmijën në ty,
dhe du ta përdorësh çdo natë përpara se të flesh apo të zgjohesh në mëngjes. Dhe thua faleminderit zot që e kam, mund të dëshirosh se çfarë fëmijë seksi do ta kisha, apo që shkon dhe i blen rroba, mund të shkosh edhe ti blesh rroba dhe fizikisht, patjetër është ajo shumë e rëndësishme. Dhe e gjithë e rëndësishme çështja është që ti të fillosh të bindesh veten tënde që e ke. Thjesht. Okay. Pak e ka shumë është kjo. Fillo dhe shkruaj për të, thjesht bind veten. Po flisëm me një vajzë më shkruaj ti këtu. Që po i thoja, po i flisja në bazë të situatës që kishte në seancë dhe po i thoja të ta thoja edhe Instagrami që bind veten sa më shumë, në çfarë lloj mënyre bind veten, sepse deri tani e ke bindur veten që nuk mundem. Që ajo që të ngel është të mundesh, por duhet ta nisësh nga diçka. Nuk është e vlefshme fare për ju ta dëgjoni këtë fjalën time dhe pastaj mos bëni asgjë. Nuk është e vlefshme, realisht nuk është e vlefshme. Dhe madje një ndër vajzat e 21 ditë meditime më tha, o Franka, ti po i flet atyre, po më duket sikur ato kujton se gjërat bëhen kështu, në ajër, si shisha në hell. Gjëja duhet fillon të punohen, të punoni, jemi të gjithë kundra një programi, dua që këtë ta fiksoni mirë në mendjen tuaj. Ne jemi drita të pastra, jemi realisht, e kam postuar njërë një story shumë i bukur, që është një qënje kështu si dimensioneve të tjera, që thot, ju nuk keni ardhur për të kërkuar për dashurinë, ju keni ardhur për të kërkuar dhe gjetur të gjitha barrierat që ju ndalojnë, që ju ndajnë nga dashuria, sepse Zoti është dashuria dhe për kësaj linje, kësaj energjie të mrekullueshme hyjnore ne kemi ardhur. Ne nuk kemi më pak se ai, nuk është jemi më pak të vlefshëm. Kjo është brëndësia e thelbit ton, por gjatë rritjes, fëmijërisë dhe rritjes son, në u thanë që ti nuk mundesh, nuk di, nuk ke pak a shumë kjo, një krasim tu, një krasim atje, ke dëgjuar dikë uj natë, kjo ma bëri kjo, të ka ardhur i nati, ke që një pranishë në ambjente, sepse kjo është një rëzimi, kjo është faza që ne jemi duke u rritur në këtë revolucion dhe evolucion, shpirtëror që një rëzimi ndodhet. Kështu që e gjitha është pra një luftë kundër një programi që nga ngeci. Nga ngeci nga kush? Nga padituria, padia çfarë? Padia është ajo që thuhet mendja jo besimtarit. Çfarë është mendja jo besimtarit? Ai që ka agonjeshtrën më të fortë, ai që ka dyshimin më të fortë, ai që ka xhelozinë, urrëtjen, zilin, mlefin, të gjitha këto më të forta, se këto nuk janë cilësi të Zotit, nuk janë kursesi atribute të Zotit. Atributi i Zotit është dashamirësia, është mirësia, është shpresa, është gëzimi, është paqja, është harmonia, është bollokush, është dashuria, është mirënjohja, është lumturia. Oh, janë të gjitha këto të bukura. Dhe kjo jemi ne, thelbi jot, thelbi ynë, energjia jonë kjo është. Po rrugës kanë ngjecur këto të tjerat. Dhe u mendoj që mbase me të vërtet qëllimi i paktën imi është që kryesori më i lartësuari i jetës është që unë të shkoj drejt asaj dhe gjatë asaj të pastroj të gjithë këto jo të mira që unë i kam brenda vetes, të emocionet më të mira, të vazhdoj akoma të gërryer, akoma të nxjerr një xhelozi, akoma të nxjerr një inat, akoma të nxjerr një mlef, mund të jetë një aspekt i vogël i imi, po pse të jetë aty? Dhe gjithë eksperiencat e jetës do të nxjerrin. Kjo është njerëz, një luftë me programin, Kjo është një luftë me programin. Si bëhet lufta me programin? Duke besuar dhe duke i folur me të vërtetat e tua. Nëse programi ti të thotë ti nuk mundesh të ngelësh ta zan, sepse e ke lënë mendime negative, të përsëritet aty brenda teje, e ke lënë, nuk ka gjë. E ke lënë, nuk ka asnjë gjëja, nuk është për të bërë fajtore, është thjesht rrugtimë njerëz, është thjesht proces. Është proces, dhe unë kam pasur proceset e mia tani, po gjen me një proces tjetër që oh my god, sa i frikshëm është si të thuar, është me të vërtet sfidues. Po jam këtu duke e çar dhe kur ta çaj, do ta merrni vesh të gjithë. Kështu që është e gjitha procese dhe sfida jote aktuale për momentin është që ti të fillosh të bindesh veten tënde që ti mundesh. Që ti mundesh, sepse ajo energjia që rrjedh në ty ka të gjithë aftësitë, mundësitë, fuqinë, tamam fjala fuqinë që të lëjë të shtazan. Çështja është se sa ti e mban këtë energji afër vetes tënde, në kuptimin që
në kuptimin që e mban afër vetes tënde të të shërbej ty, apo e mban jashtë vetes tënde si, e mban jashtë vetes tënde me ato mendimet jo të mira, pra energjia nuk të shërben ty, sepse energjia e Zotit të thau, bëft si pas besimit tënë, bia ime e dashur, kështu që jepi dhe bind vetën tënde, po puno ditë për ditë, mos e haru kur disiplinën, ditë për ditë, ditë për ditë, ditë për ditë. Nuk, ajda, kam shumë telepati me një personë, është gjë e mirë pse ndodh telepatia thjesht. It's okay, është thjesht diçka që ndodh, nuk ka nuk jo patjetër duhet japësh një kuptim, më kupton? Apo ta çosh aty ku do ti mendja jote ta çosh që ta përdorësh për diçka që ti ke nevojë ta përdorësh. Nuk e di nëse më kuptove, se mua kështu më erdhi. Intuitivisht ajo që çfarë duhet të thoja. Artila, faleminderit për diamantet. O, Ina, o, Ina, o, Ina, nuk e dija ja koma këtu. O, më kujtove kur të shikoja aty, për bëhet maj, mpril, maj, qërëshor. Oh my God, maj, qërëshor. Dy muaj? Dy muaj që kur e fillua me 14 qërëshor. No. O, Lida, je këtu, shpirti im, o, janë gocët e katarë, sësit. E rrë thotë, Franka, përveç që të ndje këty, edhe arrin më ndimosh e motivon shumë, a është gabim që ishën në psikiatër e cila më dha recetë për stresin dhe ankthin atë një të kohë. O, e kam shumë frik i laqët. O, zemra ime, mos bëj asnjë gjë që e ke frik. Dhe me thënë që të jep stres. Nga ana tjetër, në një kontekst tjetër, do thoja bëj atë që ke frik. Dhe me thënë, nëse do të apësh një biznes, o, kam frik, është programe. Por në këtë rast është emocionale, është shumë e jotja. Edhe mos bëj gjëra kundra dëshirës tënde, do thoja. Më tepër është kjo, kjo është ama më sakta. Mos bëj gjëra kundër dëshirës tënde. Ti ke Zotin, lartësuarin dhe ke veten tënde. Do pra duhet të them atë shpreh, ne thashë te live-i i mbrëmshëm. Njeriu me Zotin është shumica. Bëj 21 ditë lutje. Bëj 28 ditë mirënjohje dhe blije librin Magjia për ta lexuar. Është tjetër gjë kur e dëgjon, është tjetër gjë kur e lexon, por unë tek live-et ju keni 10 minuta çfarë rekord është haq maksimumi leximi. Pastaj një orë vetëm ka folur, jam të përgjigje pyetjet. Ju keni shumë vlerë të shtuar. 28 video vlerë të shtuar. 21 video plus të tjerë një orë që flasim, atje ke dy live këtu në Instagram. Ke meditimin e ankthit që e kam bërë që unë do të këshilloj ata bëje ditë për ditë ke në YouTube. Ajo është një meditim që unë aty kam integruar një afirmim i cili hyn tek afirmimet e hyjnorës, që është shumë i lartësuar, më kanë shkruar shumë mesazhe që kanë qenë të bllokuar pafund, pafund të kanë ndjesh kur i ka ikur një barrë e madhe, kanë bërë herën e dytë, prapë janë lehtësuar, prapë janë lehtësuar. Kështu që ke shumë informacion këtu që ta ti shërbesh vetes tënde. Por ajo që unë do të këshilloj aty është që ti të jesh e hapur ndaj besimit, zemra ime. Frika është e kundërta e besimit. Dy janë, besim frik. Dhe 21 ditë lutje pse i bëra? I bëra që një njeriu të afrohet shumë tek shpirtërora, tek besimi, të afrohet tek marrëdhënia me Zotin, se sa më afër ti jesh të bashkuar tek marrëdhënia me Zotin, tek marrëdhënia me veten, se këto janë vetja dhe Zoti, ky është çelësi magjik. Kjo është mbështetësia, ai është mbështetësi, Zoti është mbështetësi, e lejoj të më shëroj. Faleminderit për shërimin që ti mua po ma jep ditë pas dite në të gjithë qelizat e trupit tim. Ti je shëruesi im. E merre dhe shkruaj dhe përsëritje dhe thuaj me mendje përpara se të flesh në mëngjes, të bëhet kjo një nulla jota, jo ilaçet. Nuk jam pro ilaçe, thjesht nuk jam, nuk mund të jem unë nuk mund të jem pro ilaçe. O, Ria, shumë faleminderit zemra ime që po i bën tak personave të tjerë që janë në këtë live. S'pasa muj. I am Iraida.
franka, në momentin që e mbyllë istan për një kokë aq të gjatë, ajo rigjete veten kollaj, përveç meditime, vizualizime, lutjeve, mendime pozitive, ku mund të arrijmë të manifestojmë? Kur të ndalosh të pyet të rinë? Oh, nëse momentin që ti pyet pse nuk po manifestoj, ti po lëshon mendimin e dyshimit, edhe ajo e kaput energjin. Po më vjen. Do shumë punë me veten, do punë me veten, ç'është e vërteta. Po thjesht këshilla është thjesht filloj me një manifestim që ti e di që mund ta manifestosh. Oh my god, e di që do vi. Oh, faleminderit. Atëherë, gjete vetën kollaj, oh my god. Nuk e di, por arrin një pikë që ti je shumë mirë njohës për periudhën tënde të përhumbjes. Edhe të duket e bukur. Unë këto kam arritur në përfundim, në momenti që njerëzit e dhimbja do t'i duket e bukur, atëherë e kanë kuptuar mesazhin. O, oh, Lida, se më ka marrë malle për ty, edhe mua, më shkruaj, më thuaj ç'a bëhet. Që miku këtu? O, nuk e di ku jemi këtu me pyetje, po mua më kërceu pa gishti pa dashje. Okej, gjeta. Sa do të themi diçka për ilaçet në aspekt shkencor të fjalës. Në mendimin e ri, pra i cili çfarë është që Mendimet janë gjëra. Pra, çfarë është në formën e mendimit do manifestohet, ose në një incident të jashtëm nëse nuk është pozitiv, ose në një lajm të mirë nëse është pozitiv, ose diçka jo e mirë në aspektin shëndetësor, pra në ndjesinë se ti ndihesh, si ti ndihesh. Por edhe tek lutja, sepse te lutja kam integruar, më ka dalë shu atëherë, më duket se është lutja 17 që ka për fëmijën e brendshëm. Ka pasur nga ju që u keni dashur të bëj meditim për fëmijën e brendshëm. E keni tek lutja, shkoni te 21 lutje dhe aty e keni. Ka bërë shumë shërime ajo lutje, ai meditim. Prandaj, po thoja që mendimi e krijon gjën, ilaçi heq vetëm simptomën, por nuk kuron shkakun. Shkaku është mendimi. Ilaçi nuk vjen dhe të të ndrojë ty mendimin për ty, e bën vetë ti. Dhe kjo është fuqia në vetvete, sepse nëse do ishin gjëra të jashtme që do ta ndryshonin thelpsisht gjendjen tonë, për shembull një ilaç, si të thuash, do ishte që njeriu bie nga koncepti i Zotit. Pse? Që ai është krijues, që ai e ka vullnetin e vet. Por bie koncepti, ti do iko fuqia. Ti nuk ke nevojë të besosh një gjë të tillë. Bie, ti ke nevojë të besosh që unë më ta kem krijuar. S'ka problem, se ke krijuar nuk ka ndonjë gjë, jemi të gjithë në këtë rrugtim. Të gjithë kemi krijuar gjëra më të mira për veten. Unë jam e para. Por gjithsesi ti dëgjon një gjë të re dhe thua, hej, po dërsa kjo ja doli atër mundhem edhe unë, sepse unë nuk jam më pak as nuk jam më shumë, thjesht jam njësoj. Kështu që bind vetën, ullë dhe shkruaj, si mund të rrotulloj këtë situatë në interesin tim, ok? Bëj diçka për depresionin Albana. Pyetja ime është këtu dhe shumë shqeto. Okej, më mbyti depresionin. Më thuaj çfarë po bën për ta kaluar. Nëse je në fazën e ankesës, ti duhet ta ndryshosh urgjentisht në viktim. Çfarë po bën? Më thuaj një gjë që po e bën. Një, çrek gjëja.
o zemra dashka bëjnë të një jepi vetës në një trajnim. Nuk pa lidhe me mua, po thjesht jepi vetës në një trajnim. Jam shumë në depresion, kam probleme me veten, nuk e vlerësoj, e fajsoj, do më thonë ti je në self-worth, do më thonë je në vlerën e vetës e ke të poshme, në fajn që e ke, që është ndëndjenjat emocionet më të poshme që të shkatron, zingat e filloj me vite, do më thonë, është bërë program, nges në të njëjtin vesë, edhe që të mundohem të ndryshoj se dal dot sja me aftë. Do të thonë, ke dhe besimin që smundem, do të thonë ke nevojë për ndihmë, besoj unë, ose drejtimin më lart, afrohet tek i larti dhe hape detin e dëshirave dhe kërkoj të lartit ndihmë me fuqinë e zemrës, sepse njeriu kur është në pikën e fundit e ka fuqinë më të madhe për të kërkuar. Kjo është ndër gjërat më të bukura të kësaj jete. Kur je në pikën e poshtme, të poshtme, të poshtme, të poshtme, ti nuk duhet të ngjecësh jam keq, jam keq, jam poshtë, por është momenti më i mirë e thash edhe dje për të kërkuar çfarë do. Dua shpëtim, dua shpëtim o Zot, më jep shpëtim, thuaj më ditë për ditë, ditë për ditë, përmendem moj, hape gojën, hapni gojën në kërkesë. Hapni gojën në kërkesë, është hapi i parë i kërkimit. I manifestimit është një kërko. Kërko, kërko dhe do të jepet. Në të është dhënë, madje, është fjalia e saktë. Po kërko, mos tri nuk jam mirë, nuk do të vi asë një gjë ndryshe. Prandaj e bëra të pyetje, nuk jam në depresion, po çfarë po bën, qoftë një gjë që është në pozitive, një gjë që e ndryshon pak sensin, pak ai timoni jot, që ka shkuar për shembull majtas, zënë se majtas është ankesa, fajsimi i vetes, që nuk po të them pse, sepse të zë është emocion shumë i poshtë, më është energji shumë e poshtë, po e ke këtë. Ti po dëgjon diçka, apo përpiqesh të bësh diçka që ta kthesh pak këtë djathtas, apo përpiqesh, nëse nuk përpiqesh, atëherë mbase ky është çasti që ti duhet ta bindesh veten që ti duhet të përpiqesh. Sepse çfarë do bëj, çfarë do ndodhë ndryshe? Një vetëm ti që mund të ndryshosh zemrën ime. Franka mund të të flasë tërë ditë, por nëse ti nuk e ke gatishmërinë për të bërë diçka për veten tënde, një gjë të vogël. Po një afirmim pozitiv ta thuash, a e ka thënë ndonjëherë? Që kjo po më kalon gjithsesi, nuk e di si po kalon. A e ke marrë një letër për shumë ta shkruar diçka që do të bënte të ndihesh më mirë? Nuk e di diçka, a e ke bërë diçka, është pyetja ime. Ta hajke bërë diçka, se ti mund më pysësh mua dhe unë të temë vërë shumë. Dhe në njërë nuk është mirë të thua shumë se bëhet mundja lëngë, duhet vetëm një, dhe përndaj për mbaj vë mundje thjesht e kjo. A ke bërë diçka, dhe çfarë është kjo, dhe përsa kohë e ke bërë? E ke bërë veç një ditë dhe e ke lënë, prapë është normale të ndodhë, se programit të merë. Po dhe thashtë në fyllim, kjo është një luftë me programin. Programi i nuk mundem, jam e sëmur, nuk bëhet për mua, jam vetëm me programin, unë mundem, gjithmonë kam mundur, unë jam fuqia vërtet, unë jam e lartësuar këtu në tokë. Nëse dikush e ka kaluar depresionin, atëherë mundem dhe unë. Mendoj që kjo është një fjali që duhet të mbash, kape shkruaje në çdo flet të mundshme dhe ngjite në çdo cep të shtëpisë. Truri jo të jetë fokusuar tek ajo që ty të bën më mirë, që të orienton. Ai timoni nuk është vetëm majtas, ai timoni është edhe djathtas. Nëse dikush e ka kaluar depresionin, atër mundem edhe unë. Nuk do t'a besosh në fillim, po përsërit e ti disar, do filloj të ngjyroset ndryshe, do të të lezetoj ndryshe, se nuk zot e ke para. Se ke le të themi 101.000 mendime negative, dhe pa fuqove ti në mëngjes dhe the një, shumë mirë që e the, se nga një duhet ta fillosh, po duhet i marrësh 2 shenjë, ti duhet japësh 3 shenjë, 4, 5 me radhë. Është punë, është me të vërtet punë. Kështu thjesht jepi, bëj sa më shumë editime. Te mua të paktën ke shumë editime, ke mirënjohja, ke 21 ditë lutje, ke 3 editimet ekskluzive të mentorimit. Është ai bollokut, falje, bëj meditimin e faljes, keni shumë njerëz për të falur vetën një herë. Ka shumë, po thjesht bëj, nis nga diçka, thjesht nis nga diçka, dhe nëse nuk e ndje gatshme të paguash, ke shumë falës, këtu te mua ke shumë falës, dhe kjo është një ndër ato, dhe kjo fjala që thash, e mora 5 minuta, 7 minuta për të ta dhënë vetëm ty, dhe uroj të këshën të kjo momenti për të dëgjuar. Dashka e dhe kush ishte goca tjetër? Albana. Ida thot për një sekond. Franka, pyetja ime është, si ta kuptojmë përgjigjen që vjen nga zemra ose mendja?
do të them thjesht me një fjali. Më vjen pak në anglisht, po do të bëjt e në Shqipërsht. Ndihet mirë, sikur qëndron. Sikur është e duhura, ndihet e duhura. Ndihet e duhura. Jo, mendoj që është e duhura, ndihet e duhura. Dhe në base e logjika do të qojtë e tjetra, varet, në base, për nuk e nevoj të logjiko shumë. Thjesht e di, e ndjen. Edhe jam shumë kurioze, sot është dita e dy që bëjmë live, është shumë e bukur sepse jemi on top, sepse jemi në të njëjtin numër, që do të vazhdojmë, do të arrisim pa tjetër, se unë dua të arrisë dhe dua shumë, për jam kurioze, është në një këtu të ky live që nuk ishte dje dhe që është sot, dhe jam kurioze gjithashtu nga për më dëgjoni, se jeni 200 veta dhe nuk jeni pak. Nuk për të koncentruar me kam kryer në meditim gjithë trupin, sepse është rezistencët e trupit. Nuk do të trupit të meditosh, të shkjo që e re. Nuk e dua unë këto. Unë dua vetëm të ikë të dalë. Për shëmbu, ku dy unë të rinë në qëtësi, të trupit, thjesht kaq. Është proces, ti thjesht bëja. Ti thjesht bëja për sport. E, mirë hajë, su koncentrova, për pak të në ula. Kaq fito, pak të në ula. Pak, ndaje pak. Matilda me mbrama, Rudina. Faleminderit. Oh, po kaloj njërë, po shikoj njërë thjesht çfarë bëhet. Lina, dështë të pysë ndjerën që në keqë, më shkomondja vetë gjëra të këqia që mund të mëndodhin, asë njerë më vjenë si kur po të shmonde, më dhjem në stres, frikë, tjere, tjere. Dhe është një afirmim për para për Zotin, mendoj që njerëzit të cilët janë të mbërthyrë në frika shumë të mëdha dhe mendoj kushdo në fund të fundit, të mbani një afirmim të shkurtër i cili ju fuqizon dhe mendoj që afirmimet që kanë të përfshira hyjnore mbrënda, Zotin janë ato të cilat neve në ndihmojnë më shumë, sepse vetë shpirti ynë vjen nga ai dhe ne jemi ai, kështu që flasim tamam duke përdorë fuqinë më të lartë që ekziston. Kështu që thjesht ti mund kërkosh, Zoti tani është me mua, ai më mbron, unë jam e mbrojtur, kjo po ikën, ai po e shëron për mua. Thjesht kaq pak është ndonjëherë, po thjesht ta përsërisësh dhe ta ndërtosh qoftë edhe vetë afirmimin tënd. Unë kur jam në afirmim në mentorim për shembull, i bëj një afirmim duke njohur mirë një personin, pastaj them të ngjit. Bën për ty, ka klik, po jo, atër qarë nuk është, më dhe ndërsa të gjimë perfektin, më kupton, ndërsa të bëjmë të bën kliku në personit, që ti mundohë të gjështë të ndin, oke, dhe ta përdorësh, si armë, mendimi ytë dhe jinë, joni të gjithë dhe është pozitiv, arma jonë, pra, është armë, mendimi ytë pozitiv është arma jonë, ndërsa negativi është a ishë në sulmonë, për armën e kemi. Kërko guida angthit të që kam në highlights, të dimoj shumë dhe bëja të gjëra që anë atja. Oh my god. Monda, sa koke në këto ostim, mbi 10 vita. Thjesht po bëj një kontroll tani, sepse paka shumë. Nuk ka rido t'i kap të gjitha sot. Më vjen keq.
Po lexoj mesazhin me thirrje me Eldushi që thotë që jam operuar 2 herë dhe kam rreth 160, nuk e di desh i kam ndjekur që merr me mastimin në duar. Zemër, ti urgjentisht duhet të riprogramosh subkonsciencën tënde me besimin dhe me afirmimin e shëndetit hyjnor, me shëndetit perfekt, drejtoju Zotit ose ndërdijes, është e njëjta gjë, që inteligjenca, mençuria, shëruse e ndërdijes time gjatë natës dhe ditës më shëron të gjitha qelizat e mia dhe më pastron mua nga çdo gjë që nuk i përket dritë, zohun po filloj dit pas dite të gëzoj shëndet perfekt dhe kjo po fillon të integrohet në të gjitha qelizat e trupit tim, sepse shëndeti perfekt është e drejta ime e lindjes, prandaj unë kërkoj e pretendoj dhe po filloj ta kem. Faleminderit Zot për këtë mrekulli që po e bën dita ditës dhe që po ndihe më besim plot, e shkuar është e shkuar dhe unë tani shikoj me shpresë, besim dhe dashuri drejtardhmes me ty në zemrën time dhe si udhëheqës i imi dhe jetës time. Woo! Normalisht që ti do shikosh videon për ta bërë këtë, unë se them më dot. Shpirtet e mira. O, Brodus, 22 nga Tirana të përshëndes. O, Texas, duhet se... O, Jara, nga Talia Florence, dhe s'kam mund të dëgjoj live Frankën time që më kënaq me atë zotë mëllë. O, Jara, zemër! O, kushe disa jeni aty që më njihni dhe më ndishtni. O, Barda, të kam bërë follow, Barda, se ke parë. O, faleminderit e vise, mund për herë të parë të përshëndes. Po, së tyra, Lila. Okej, fatikisht u bë një orë dhe unë më duhet të mbyllë, po ne do jemi për sëri këtu. Sepse ka energjinë e vet, kjo kërkon energjinë e saj. Lutjet nuk janë në YouTube, janë thjesht në Instagram. Nuk kam mundur dot i hedh. Ishte shumë, mezi odha 28 meditim, ato. Më vjen keq, po duhet ta mbyll. Shihemi nesër, do e postoj këtu dhe pastaj do ta kaloj në YouTube dhe do t'i keni atje. Mund të klikoni linkun blu te kanali im, tek faqja ime dhe aty e keni hapet gjithë faqja ime. Mund t'i bëni subscribe, do ja dëshiroja ta bënit dhe ju vjen notifikimi çdo herë. Kështu që atje keni meditimet, keni programin Mirënjohja, keni shumë 49 vite në Top Albania Radio që un kam dhënë vlerë pafund të shtuar atje. Keni dy live që kam bërë, keni dhe live-in e mbrojnëshën. Pra, aty do sintetizohet e gjithë kontenti që unë e kam bërë nga çdo cepi mundshëm, do vazhdoj të vinë gjëra pak e nga pak. Në gjithë atë jemi në fillimet, sepse janë thuajse dy emisioni që i kemi në live këtu në vlerë të shtuar me video të ruajtura vetëm për ju. Kjo që ju falenderoj, jeni shumë të mirë, faleminderit me të vërtetë që jeni këtu, i falenderoj gjithë secilit për ju që e keni çuar këtë live tek të tjerët, pashisa që e keni bërë tak, faleminderit, jeni shumë të mirë. Shihemi në të radhës, nuk e di se kur të jetë. Ciao.